Një sekret për Egla Cenon. Egla, edhe mesa e ke njohur, edhe çfarë ke parë. Egla nuk është ajo natyra, apo Egla, Egla shumë pozitive. Sepse shifet me shumë negativitet, pra shifet ato sigur bën negativitet, por Egla është njëri super pozitiv, Egla është njëri që ka shumë vlera, dhe Egla nuk është ajo arrogantja, apo ajo njëri u që sulmon aty, apo pra të gjithë gjën, të gjithë gjën, Egla e bën, është, i ka hyja ti roli, i ka hyja ti roli, ja pa ja. Jo, i ka hyja ti roli, se Egla është aktore, ka thënë dhe vetë, unë do kemë 7 personalitete këtu, por i ka dalë situata jashtë kontrolit, se ka kap 127 personalitete.